Mirë së nderuar, mirë se vini në magazinin informative 21 Live News. Fillimisht ndiqni disa informacione shkurt. Ambasadoria Gjermanisë në Kosovë Angelika Vjec tha se tash fokusi i bashkëpunimit do të jetë për krahje e Kosovës drejt integrimit të Bashkimit Evropian. Këtë deklaratë ambasadoria gjermane e bëri në konferencën organizuar nga ambasada gjermane në Kosovë me rastin e 15 vjetorit të bashkëpunimit Gjermani-Kosovë. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi, shprehu gatishmërinë e shtetit shqiptar që të sjellë ekspert të kardiologjisë nga Shqipëria në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Ambasadori Mingjozi dhe drejtori i përgjithshëm i shërbimit spitalor Klinik Universitar të Kosovës, Cur Gjocaj, u pajtuan që marrveshjet në fushën e kardiologjisë dhe fushave të tjera të shëndetësisë ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë të lidhen gjatë muajit tetor. Kamata e kursimeve të qytetarve në bankat të Kosovës u zvoglua nga 3.4% sa ishte gjatë vitit 2013 në vetëm 0.7% në korrik të këtij viti, tregojnë të dhënat e Bankës Qendrore të Kosovës. Në 9 bankat komerciale në Kosovë kursimet e qytetarve janë 2 miliarde 400 milion euro. Policia e Kosovës ka arrestuar 15 persona gjatë aksionit të sotëm në disa lokalitete të vendit. Ata dyshohen për nxitje të urrejtjes ndërfetare dhe përçarjes kombëtare që bie ndesh me rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Në mesin e tyre janë 12 hoxhallar. Si vazhdimësi e hetimeve, policia e Kosovës pas një pune operative hetimore disa mujore, në bashkëpunim me prokurorinë e shtetit, sot në orët e hershme të mëngjesit ka realizuar një operacion të gjerë policor në nivel të vendit për arrestimin e personave të dyshuar për cilët dyshohet se kanë kryer vepra penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë të Republikës së Kosovës. Ky operacion policor është ndërmarrë duke vlerësuar rrezikun dhe rëndësinë për sigurinë nacionale, mbrojtjen e rendit kushtetues, ruajtjen e rendit dhe ligjit, si dhe frymën e ruajtjes së respektimit të drejtave të secilit person të garantuara me kushtetutën e Kosovës. Sot është realizuar një operacion i gjerë policori, cili ka përfshirë të gjitha rajonet në kuadër të Republikës Kosovës, duke përfshirë Prishtinën, Mitrovicën, Gjilanin, Ferizajn, Prizrenin dhe Pejen. Dhe si rezultat i punës policore, më tem që janë arrestuar 15 persona të dyshuar për veprën penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë Republikës Kosovës. Këtyre 15 personave ju janë bastisur edhe lokacionet të cilat ju kanë përkit, pra lokacionet si shtëpi i banimi, por edhe një lokacion tjetër i cili ka qenë përfshirë në cilësinë e njërit nga të dyshuarit. Në shtëpinë e të arrestuarit Shefqet Krasniqi rrinë dy persona kurse djali i tij shkoi në shkollë me një vetur luksoze. Bashkësia Islame të Kosovës thotë se arrestimet e sotme po zbehen imazhin e Bashkisë Islame të Kosovës. Megjithatë, ata konsiderojnë se organat e drejtësisë duhet ta kryejnë punën e vet. Unë shoh se këtu ndoshta është edhe një tentativë e tillë që imazhin e një institucioni shumë kredibil, siç është institucioni Bashkisë Islame, që dikush ta njollos. Por unë shumë besoj dhe shpresoj se nuk do del ajo për çka do të thotë dikush po tenton dhe po pretendon. Megjithatë po e them, përgjegjësia është individuale dhe presmi që të zbardhen gjitha këto raste. Gjatë realizimit të këtij operacioni policor janë bastisur 16 lokacione, kurse janë arrestuar 15 persona me ndyshimin se kanë kryer vepra penale nga kapitulli Vepra penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Kosovës i Kodit Penal të Kosovës. Aksioni sotëm i policisë që çoi në arrestimin e 15 të dyshuarve, sipas një komunikate të prokurorit të shtetit, është bërë me kërkesë të prokurorisë speciale për urdhër bastisje dhe ndalim. Kjo kërkesë e prokurorisë thuhet se është miratuar nga gjykata kompetente e cila mundsoi këtë operacion. Organi i ndjekjes vën të ditur se 15 të arrestuarit janë të dyshuar për vepra penale kundër rendit kushtetues dhe të sigurisë së Republikës së Kosovës. Pas veprimeve të ndërmarra sot, thuhet se prokuroria speciale në koordinim me institucione tjera kompetente do të vazhdojë me procedurat tjera të parapara me ligj. Presidentja e shtetit shpreh për kushtimin e institucioneve për të penguar nxitjen e urrejtjes ndërfetare dhe rreshtimin e qytetarëve në kauza ekstremiste. Përmes një komunikate përshtyp zyra e presidentes në emër të institucioneve të vendit dhe mekanizmave të sigurisë drejtësisë, thotë se do të pengohet cënimi i rendit kushtetues dhe sigurisë kombëtare. Lidhur me aksionin e sotëm policor, zyra e presidentes njofton se vlerësohet veprimi i mekanizmave të sigurisë që të sigurohet një Kosovë e lirë, e sigurt, e qetë dhe tolerante e
e pakërcënuar nga dukuritë që kanë për qëllim cënimin e vlerave dhe idealeve mbi të cilat u ndërtua shteti dhe tradita e gjatë e harmonisë fetare. Në mesin e të arrestuarve është edhe drejtues i Lëvizjes Islame për Bashkim Fuad Ramiqi. Partia që e drejton Ramiqi thotë se arrestimi i tij ka prapavi politike. Kryetari i Partisë Lëvizja Islame për Bashkim Fuad Ramiqi u arrestua në orët e hershme të mëngjesit, por më pas policia e ktheu në banesën e tij për të qenë pranishëm gjatë bastisjes në banesë, cila zgjati rreth 4 orë. Pas bastisjes Ramiqi sërish u shoqërua në polici. Partia që drejton Ramiqi reagojnë ndaj aksionit të arrestimit të tij dhe imamëve të tjerë, duke thënë se këto arrestime janë kryekpot politike. Secilin nga këto personat të cilët janë akuzuar, kanë drejt të akuzohen apo ta merr përsipër gjykatësi, hetues apo edhe prokurori, që janë organet të shtetit që zbatojnë apo shohin ku të shënojnë akuzat. Po kur e përcjell me deklaratën e kryeministit të Kosovës, që thot se unë kam dhënë urdhë, ne e dim gjithë se në demokraci nuk lejohet përzgjedhja e politikës në drejtësi. Si pas antarit të kryesisë së Lisbas, Xhezair Shaqiri, Fuad Ramiqi nuk ka të bëj asgjë me akuzat që e rëndojnë. Do të jenë ato organet kompetente, do ta shohim sa do të jenë të mvarën apo të pamvarën drejtësia lidhe me këto arrestimet e fundit si për Fuad Ramiqin, që në asë moment nuk ka dhënë deklaratë në nxitse. Dikush që vendos me sakrifiku jetën e tij në Siri, në Irak apo në Amerikë, ku e di unë dikun tjetër, askush s'mund ta ndalë. Lisba nëpërmjet një komunikate paralajmëroi protesta kundër arrestimeve të sotme, por më vonë drejtuesit e kësaj partie thanë se nuk do të ketë protesta. Ambasadori amerikan në Kosovë Tracy Ann Jacobson ka uruar Kosovën për aksionin e sotëm duke e vlerësuar çasjen e autoriteteve të sigurisë si të avancuar në saje të luftimit të ekstremizmit. Edhe një herë e përgëzoi Kosovën për çasjen e saj proaktive kundër luftarëve të huaj dhe ekstremizmit, ka shkruar diplomati amerikane në rrjetin social Twitter. Për luftimin e terrorizmit, Kosova sot diskutoi me Shqipërinë mundësinë e forcimit të bashkëpunimit. Kështu ushtruesi i detyrës i kryeprokurorit të shtetit Syl Hoxha priti homologun e tij nga Shqipëria Adriatic Lalla, me të cilin u pajtuan që në këtë betejë ta ndërpresin, kësaj betejë ta ndërpresin rrugët ekstremizmit mbi bazën e predikimit radikal të fesë. Sipas një komunikate, dy kryeprokurorët u pajtuan që angazhimi i tyre të jetë që Kosova dhe Shqipëria të mos jenë vende të burimit të terrorizmit, por as vend tranzit i këtij fenomeni. Përposht me Kosovën, Tirana zyrtare po i forcon lidhjet edhe me Emiratet e Bashkuara për të luftuar terrorizmin. Në funksion të këtij misioni, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka shkuar në Abu Dhabi ku diskutoi me homologun e tij mundësinë e këmbimit të informatave dhe bashkëpunimit policor mes dy vendeve. Ky bashkëpunim, siç raportojnë mediat shqiptare, pritet të përfshijë shkëmbimin e informacioneve dhe koordinimin e veprimeve për të parandaluar e goditur aktivitetin e grupeve terroriste në të dy vendet. Ministri i Emirateve të Bashkuara shprehu gatishmërinë për të dërguar së shpejti një ekip specialistësh në Shqipëri për të detajuar teknikisht modalitetet e këtij bashkëpunimi në fushën e sigurisë. I njëjti ofroi ekspertizë për trajnimin në fakt të strukturave të policisë shqiptare në luftën ndaj terrorizmit. Ministri punëve të brendshme Bajram Recepi thotë se aksioni sodëm i arrestimit të 16 personave u bën në kuadër të përpjekjeve për ndjekjen e të dyshuarve për nxitje të urrejtjes ndërfetare dhe përçarjes kombëtare që bie ndesh me rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Me ministrin në detyr Bajram Recepi bisedoi kolegu Vatir Cakolli. Ministri këtë thënë se nëse ka dyshime do të arrestohen edhe imam. Kjo ndodhi sot. Si ka rrjedhur i tërë operacion? Realisht unë kom thonë nëse ka dyshime të bazuara, as imamët nuk do të jenë imun ndaj hetimeve dhe këto hetime janë vazhdimësi, ashtu edhe si kemi thonë, nuk janë të sodit, janë disa muaj hetime, dhe natyrisht që në atë grup disa janë imam, disa janë tjerë, një grup prej 15 vetësh, sot në orët e hershme të mëngjesit janë arrestu. Arrestimet do një ditë para seancës konsultative të parlamentit të Kosovës. Disa thonë se kja ka lidhe me këtë vetëm tërhiqet dhe mendja e qytetarve të arrestimet e jo të kuvendi. Unë smirëm me spekulimet të tila, në vazhdimësi kemi të regu që jemi të përkushtuar që të lëftojmë krimin, terrorizmin, mos të jemi
vendi rekrutimit të terrorizmit dhe do të vazhdojmë pavarësisht se çfarë evenimenti politik do të jetë në pyetje, pra jemi të përkushtuar që rendi kushtetues dhe siguria publike të jetë nivel dhe në drejtim dhe vazhdoj. A pritet në rastime tjera? Natyrisht që mund të ketë, kjo nuk ndërprehet me këtë dhe edhe njerë them se në jemi të përkushtuar si kanë deklaruar edhe krerët kryesor të institucionit dhe presidenti edhe kryeministri unë tjertë që Kosova asnjëherë do të jetë vendi për shtatshëm as për akte terroriste, po as për rekrutim për me shku në vende tjera dhe me u bashkangjit organizata terroriste. Në bashkinë e fesë islame thonë se imazhi i kësaj bashkie islame po degradohet me arrestimin, pastaj lirimin e tyre. A ka dishteti si e vlerësoni këtë pohim tyre? Unë nuk besoj në asnjë mënyrë, për arsye se na kemi komunikim edhe me bashkinë islame, me krerët e tyre, prandaj kjo do të jetë edhe një lehtësim, edhe një pastrim edhe në radhët e tyre dhe do të jetë në të mirën po ashtu edhe të bashkisë islame. Arrestimet po ndodhin, çfarë është bashkëpunimi me ndërkombëtarët për këtë çështje dhe sa e përkrajnë ata vërtet këtë aksion të policisë Kosovës që të arrestohen ata që merren me terrorizëm? Natyrisht që na kemi bashkëpunim edhe në rajon me organizatat si Motra, mirë po kemi po ashtu edhe me shtetet tjera, sidomos me ato që kanë përvojë shumë atë madhe dhe në ndihmojnë në këtë drejtim, si shtetet e bashkurat Amerikës, Evropa e tjera. Shërbimet sekrete amerikane kanë thënë se në Irak dhe Siri gjendet një kënë rreth 150 kosovarë. Me gjithë dhe në bazë të dyshimeve këtu kam e te prathuat për cindra, cilë është e vërteta. Mendoj shumë me afërt është kjo që e kanë dhënë autoritetet amerikane, dhe pse në numrin e sakt nuk mund të dim, për arsye se ka lëvizje, disa kanë shku, disa janë vrarë, disa janë këthy dhe hetimet vazhdojnë, mirë po numri që kanë përmenë mund të jetë më afër realitetit. Ministër, ka shumë vrejtën të shtatë dhe thuhet pse nuk është përfituar terrorizmi në herët që është fillim, edhe pse është ditur se disa grupe po funksionojnë në Kosovë, mirë po është prit një kohë e gjatë. Për realisht të janë hetime shumë komplekse, këto nuk mund është vetëm nëse e ki një dyshim pa embullu me argumente dhe faktografi. Ju e dini dhere para një viti e diqka, edhe ndërkomtarët e kanë përkra në një mënyrë opozitën e Sirisë për me rëzu rejimin e Bashar al-Assadit, po kyqja e organizata terroriste dhe lufta mandej e ka humbe dhe përkraj ndërkomtare dhe natyresht që edhe na, edhe si shtetë edhe si institucionet të gjitha ta që marin pjesë në organizata terroriste sankcionohen edhe me kodin penal. Pra këto janë hetime shumë komplekse dhe natyresht që këto hetime kanë fillu jo vetëm që disa muj, po që 2-3 vite dhe rastet në varsësisht nga rasti hetimet kanë vazhdu dhe dhe të vazhdojnë në matut. Minister, ka shumë raste kur familjet e tyre nuk e dinë se fëmijët e tyre veç ka shkuar në Siri dhe në Irak. Keni farë mundësie që të bashkëpunoni me këto shtete dhe të keni informacione me sakta se për të që ka pëndonë? Kjo është pak e vështirë, për arsye se ju e dini që as Siri, as Iraku nuk e ka njoftë Kosovën, na nuk kemi kur farë raporte diplomatike me ata për me pas mënyrë të komunikimit. Aq më vështirë është kur shumica tyre shkojnë në organizata terroriste dhe është e pamundshme me pas kontakte të tilla. Na provojmë në forma të ndryshme, qoftë ndonjë familjar ose ndonjë shtet mik për shembull, qoftë nga Turqia ose dikush me të cilët kemi bashkëpunim të mirë edhe kundër terrorizmit që nëse kemi mundësi të informohemi, po për këtë do të shfrytëzojnë edhe kanalet e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Se nuk e din ku ju shkojnë familjarët e tyre, unë mund të kuptoj që shumicën prej tyre i mashtrojnë familjarët duke tregu se po shkojnë për punë në Malzi ose dikon tjetër, mirë po ka edhe të atil që prej momentit që kanë fillu me ndryshu mënyrën e sjelljes, ato do të me qenë shqetësime dhe na apelojmë që në ato raste të informojnë autoritetet tona policore dhe të parandalohet shkuarja e tyre. Pra kjo është një apel të gjitha ta që mos të marrin vesh vetëm kur të ndodhë me keqja vrasja, po të parandalo. A mund të reflektoj këtë kjo situatë, këto arrestime, në ndonjë protest,
gjematit gjamive në Kosovë, në vend ku janë arrestuar imamët e tyre? Absolut, këtu nuk ka kur farë arsye, për arsye se na e respektojmë bashkësinë islame, gjematin dhe gjithë ata që janë të islamit tradicionale, kanë pas përkrojnë dhe do të kenë edhe matutje. Por nuk do të lejojmë grupet të caktuara, nuk jam dhe një ekspert, që vahabizm, salafizm, indoktrinime dhe shpërlare trurit që djenë tonë të rritë të shkojnë dhe të vdesin në për këto vende. Këtë nuk do të lejojmë, përndaj nuk shoh kur farë arsye, por nëse ndodhë një diçka e tillë, ne jemi të përkushtuar që të mbrojmë rendin juridik dhe sigurinë në vendit. Me një informacion të fundit rreth zhvillimeve pas arrestimeve të sotme paraqitet kolegu Njazi Ejupi nga Desku Informativ. Njazi? Po, nga redaksia e lajmeve nga ky kënd i radiotelevizionit 21, lajmi më i ri është i para pak minutave. Në gjykatën këtu në Prishtinë, u vendos që imami i xhamis në Prishtinë, Shevçet Krasniqi, të mbahet në ndalim deri nesër, kur ai do dalë para gjykatës, me çast do të merret vendimi. Gjykatësi i procedurës paraprake sonte nuk mori vendim në lidhje me këtë rast, me arsyetimin se duhet edhe pagës kohë. Avokati i imamit Shevçet Krasniqi, Bajram Tmava, tha se beson që provat e paraqitura nga prokuroria ndaj imamit Krasniqi nuk qëndrojnë. Imami Krasniqi, siç kemi informuar edhe gjatë ditës, u arrestua sot në orët e para të mëngjesit në një aksion policor për arrestimin e të dyshuarve për vepra penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës së Kosovës. Hollësi të tjera në emisionet tona vijuese informative, mbase qysh në emisionin 21 minuta, e ngjitas këtij informacioni edhe një informacion tjetër i njëjti kontekst, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës e dënon ashpër kërcënimin që është bërë gazetarit të portalit Index Online Artan Haraqi. Në komunikat thuhet se gazetari Haraqia është kërcënuar me vdekje të mërkurën përmes mesazheve të ndryshme pas paraqitjes së tij në emisionin Rubikon të KTV-s në cilin u diskutua për ekstremizmin fetar. Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës u bën thirrje të gjithë personave që t'i lënë kërcënimet ndaj gazetarëve, si dhe fton gjitha organet kompetente të Republikës së Kosovës që të merren seriozisht me hetimin dhe parandalimin e këtyre kërcënimeve. Në komunikat më tej thuhet se nuk është hera parë që gazetari Artan Haraqia është kërcënuar në format ndryshme për qëndrimet e tij publike lidhur me radikalizmin fetar në Kosovë. Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës po ashtu shpreh shqetësimin për rritjen e rasteve të raportimit për kërcënime dhe fton kolegët gazetarë të mos ndikohen nga raste të tilla në punën e tyre. Gjithashtu, inkurajon gazetarin Haraqia, si dhe gjithë gazetarët e tjerë, që të raportojnë rastet e tilla në organet e rendit, thuhet në komunikatën e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës. Po, Njazi, kjo është rasti i dytë që një gazetar kosovar kërcënohet me vdekje brenda një kohë shumë të shkurtër për raportim të ekstremizmit fetar. Nga regjia më njoftojnë se kemi një deklarat të avokatit Krasniqit, cilën do ta transmetojnë këtë qast. Kjo që është dëgjuar sot në seancën dëgjimore të udhëhequr nga gjyqtari Kashtanjeva dhe kërkesën të përfaqësuar nga prokurori special, nuk përmban as elementin bazë të arsyeshëm që vërteton dyshimin e bazuar ashtu siç kërkohet me dispozita ligjore. Dyshohet periudha kohore 2004-2014, që në qofë se mire të sak që ajo periud kohore, një mori veprave penale janë vjetërsu, keme bëjme vjetërsim, qoftë relativ, qoftë në vjetërsim absolut. Nuk mund të dyshohet asë një person për çështje ideologjike, çka mendojnë në kohë, edhe me më thonë, ki mua përgjegj për ngjitje urrëties dhe dërgimi i personave në bazë asaj ngjitje me luftun siri, ajo është e papranueshme. Po sa qërisht ja vëjnë në barë që thotë, viti 2013-2014 kanë gjitë personat të caktuar me ligjeratat e ti këtu për të shku edhe le të luftuar me u bo antarë të organizatës e sisë në Siri.
Në gjykatën e apelit nisi seanca gjyqësore ndaj Fatmir Limajt dhe 9 të tjerëve në rastin Kleçka. Kolegji i gjyqtarëve vendosi të vazhdojë me shqyrtimin e rastit Kleçka. Në seancën e sotme dëshmoi dëshmitari Afrim Zogaj, vëllai i Agim Zogajt, i njohur si dëshmitari X. U shpallën dy herë të pafajshëm nga drejtësia kosovare në procesin gjyqësor Kleçka. Por për të njëjtin rast Fatmir Limaj dhe 9 të tjerët sërish u paraqitën në gjykatë. Në seancën e sotme në gjykatën e apelit, dëshmoi Afrim Zogaj, vëllau i dëshmitarit X. Të gjitha deklaratat janë të vërteta, ato që i ka thënë vllai im. Kam pasur shumë biseda me vllain. Shoqëria e tij e din çysh ishte puna. Ka pasur informata të përgjithshme që kanë pasur të bëjnë me UÇK-n. Ardhja e tij në Gjermani është për shkak se dikush e ka kërcënuar në Kosovë. Agimi ka përmendur rastin se një granat ka qenë afër makinës së tij. Nuk ka pasur kurfar kujdese nga Euleksi ndaj tij sa i përket rregullave dhe ligjit. Dëshmitari Afrim Zogaj rrëfejua dhe për gjendjen psikike të vllaut të tij Agim Zogaj dhe për ditarin e tij. Jo, nuk ka pasur nevojë për trajtim mjekësor, por ka thënë këto janë interesat të tyre që i kanë pasur ndërmjet veti. Ka qenë aty për shkak të problemeve që i ka pasur me personat e tjerë. I kam thënë se nuk është mirë me pru veten në këtë spital. Kur ka shkuar motra për ta vizituar, e ka kuptuar që i kanë dhënë dozë të tepruar të barnave, pra nuk ka qenë në gjendje si duhet. Pastaj, kur është liruar, medikamentet që ja ka dhënë mjeku i ka refuzuar. Për avokatet e të akuzuarve, dëshmia sot me Afrim Zogajt ishte e favorshme për Limajn dhe të tjerët. Dëshmia e tij nuk besoj që ka qenë e dëmshme dhe ju e pa që edhe kryetari i trupit gjykues dhe antari i trupit gjykues vetëm kanë kërkuar disa sqarime. Për ta me siguri ka qenë tepër interesant ky dëshmitar si vllau i Agim Zogajt, i cili ka qenë dëshmitari kryesor, nga se ky ka jetuar në Gjermani në kohën kur ka përfunduar jeta e Agim Zogajt në mënyrën që ju të gjithë e dini. Avokati Gashi tha se Fatmir Limaj nuk do të marrë pjesë në seancën konstituive të kuvendit, pasi e ka obligim ligjor të paraqitet në gjykat. Unë nuk mund të përgjigjem në emër të Fatmir Limaj se do të jetë në seancën konstitutive të Parlamentit të Republikës Kosovës, por e di saksisht se Fatmir Limaj do duhet që nesër në ora 10 jetë në këtë gjykat, sepse është obligim ligjor dhe ai do ta respektoj. Në vitin 2012, gjykata e Qarkut në Prishtinë shpalli të pafajshëm të gjithë të akuzuarit për krime lufte në rastin Kleçka. Më pas, gjykata supreme ktheu në rregjikim këtë rast, duke i shpallur të pranueshme provat dhe ditarin e dëshmitarit X. Por vitin e kaluar, sërish Fatmir Limaj u shpalli pafajshëm. Po për rastin Kleçka, Fatmir Limaj ishte shpallur i pafajshëm edhe në gjykatën e Hagës më 2005. Politika nuk ka caktuar seancën e sotme për rastin Kleçka, thot gjykata e apelit, duke u përgjigjur dyshimeve të ngritura rreth korespondimit të datave me zhvillimet në kuvend. Zëdhënësi i gjykatës e apelit Arber Jashari në një komunikat për media ka sqaruar se seanca e sotme dhe katër të tjera që do të zhvillohen në ndërkohë janë caktuar paraprakisht dhe atë qysh në 26 gusht. Si pas njoftimit, thuhet se për këtë gjë janë në dieni të gjitha palët në procedurë. Gjykata e apelit si institucion i pavarur gjyqësor, agjendën e vetë e ndërton mbi bazën e procedurave ligjore në shërbim të drejtësisë dhe nuk paragjykon zhvillimet politike, thuhet në fund të komunikatës. Seanca konstituive e Kuvendit të Kosovës pra do të mbahet nesër në orën 10. Në lidhje të drejtë për drejtë para Kuvendit të Kosovës kemi kolegën Besiana Kresniqi. Përshëndetje Besiana. Përshëndetje, para ndërtesës së Kuvendit të Kosovës jemi këtu dhe ku nesër pra pritet të mbahet vazhdimi i seancës konstituive. Seancë kjo e nisur me 17 korrik, e cila sipas vendimit të gjykatës kushtetuese pas ankesës së Partisë Demokratike të Kosovës, u tha se ishte kundër kushtetuese zgjedhja e kryetarit të Kuvendit dhe e nën kryetarëve të saj. Ndërka gjatë kësaj kohë, u caktua edhe një datë tjetër e mbajtjes së vazhdimit të seancës konstituive të Kuvendit të Kosovës, ishte 12 shtatori, por me kërkesë të listës serbe, kryesuesja e seancës konstituive Flora Brovina vendosi që seanca, vazhdimi seancës pra të mbahet nesër. Ndërka që kur jemi të lista serbe, të theksojmë se ajo sot ka qartësuar qëndrimin e saj sa i përket mbështetjes ose jo për blokun LDK, Kënisma dhe Lëvizjen Vetëvendosje.
pas takimit që përfaqësuesit e kësaj liste kanë bajtur sot me zyrtarët e qeverisë së Serbisë në Beograd, ata kanë njoftuar se nuk do ta mbështesin bllokun LDK AK Nisma, për cilin kishin thënë më parë se do ta mbështesin pasi e kanë shumicën parlamentare në kuvent, ndërka sot kanë thënë se nuk do të jenë as pjesë e qeverisë ardhshme të Kosovës nëse bllokun LDK AK Nisma e përfshin në koalicion edhe lëvizjen vetëvendosje. Këtë deklaratë të listës serbe sot e ka komentuar edhe kryetari i AK-s i nominuar i bllokut LDK AK Nisma për kryeministër të Kosovës Ramusha Radinaj pas një takimi që kanë mbajtur pra sot liderët e bllokut në përgatitje të seancës konstituive të nesërme. Ata kanë thënë se janë të gatshëm për të vazhduar seancën konstituive të Kuvendit të Kosovës nesër dhe se do të presin që të shfrytëzojnë hapësirën ligjore që sipas tij ofroi nenët 126 të vendimit të gjykatës kushtetuese që thotë se nëse zgjedhja e kryetarit ose e kandidatit nga Partia Demokratike e Kosovës për kryetar të Kuvendit dështon, kjo nuk nënkupton se do të shkohet në zgjedhje dhe po ashtu edhe neni 127 të këtij vendimi të gjykatës kushtetuese që thotë se nëse zgjedhja e kandidatit të parë dështon u takon deputetëve që të zgjejnë zgjidhje për situatën e krijuar politike në vend. Pra do të ndjekim një kronik të përgatitur nga takimi i sot i bllokut LDK AK Nisma dhe lëvizja vetëvendosje dhe përgjigjen që lideri i AK-s u ka dhënë edhe listës serbe dhe më pas kthehemi për të zhvilluar një bisedë me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Rabies Kelmendi. Edhe një takim i bllokut LDK AK Nisma dhe lëvizjes vetëvendosje para mbajtjes së vazhdimit të seancës konstituive të Kuvendit të Kosovës. U tha se koalicioni është gati për seancën e nesërme, por i nominuari i bllokut për kryeministër Ramusha Radinaj nuk deshi të jap detaje se si do të sillen deputetët e këtij koalicioni në seancën e nesërme. Sikurse e dini, duhet vetëm me rikonfirmuar se sana për këtë njështë dëgjë është gati për seancën e nesërme, edhe presim që të shkojmë seancën e nesërme me sukses. Si do të veprani ministrën në seancën Rubja Radinaj, do të përsërit të skenari për një politikë? Do të zgjedhni sërish kryetarin? Tani, detaje nuk do t'jap, për e kuptohet pjesa e parë seancës, ka të bëj me kandidaturën, me votimin, për si do të veprojmë ne, me sigurisht do të merë një vesh nesër. Kuptohet që ne jemi seancë dhe zgjidhje do t'i kërkojmë seancë. Çka nëse nuk do të votohet kandidati për të kësaj? Nuk ka me votu, s'ka nëse. Pra, asgjë, 126. 126, 126 konstatohet, pason 127 detyrat tona. Duke ju përgjigjur qëndrimit të listës serbe rreth përfshirjes në qeverinë e ardhshme, Radinaj tha shkurt se kjo listë ka vetëm një opsion. Lista serbska pozicion e vet kushtetuese ka në qeverisje. Është e mirë pritur në çdo situatë, për shkak se ashtu parashef kushtetuta e jonë dhe për shkak se është interesi i Kosovës, integrimi i mëtejmë i serbëve, atyre në brendit Kosovës, por edhe në veri. Pra janë mirë pritur në hapsirën kushtetuse që kanë, këto punë nuk janë zgjidhje dëshirash, se me kënë donë, po cila është zgjidhja reale, e në këtë rast kuptohet, ata nuk kanë shumë zgjidhje, zgjidhja vetëm që mbetet për pjesëmarrjen qeverisë është me koalicionin LDK, AK, Nisma dhe vetëvendosje. Lista serbe ndërkaq ka njoftuar sot se ka vendosur që në seancën e nesërme të mos e përkra bllokun LDK, AK, Nisma, pas marrëveshjes që ky blok ka bërë me lëvizjen vetëvendosje. Pas takimeve që përfaqësuesit e listës serbe kanë zhvilluar gjatë ditës në Beograd me drejtues të qeverisë së Serbisë, kjo listë ka njoftuar se nuk do të jetë pjesë e qeverisë së Kosovës në qoftë se bloku opozitar LDK, AK, Nisma përfshin në koalicion edhe lëvizjen vetëvendosje. Pra shikues të nderuar, kemi ndjekur materialin nga takimi i sotëm i liderëve të bllokut LDK AK Nisma dhe lëvizjen vetëvendosje, dhe ndoqëm edhe deklaratat e liderit të AK-s Haradinaj dhe përgjigjen e tij dhënë edhe listës serbe. Ai tha kësaj liste se nëse ata dëshirojnë që të jenë pjesë e qeverisë së ardhshme të Kosovës, do ta kenë vetëm një opsion dhe atë bllokun LDK AK Nisma, pasi sipas tij vetëm ky bllok ka shumicën parlamentare dhe ka numrat për të ndërtuar institucionet e ardhshme të Kosovës. Por në anën tjetër, pra ne kemi deputet në Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Ramiz Kelmendi, me cilin do të zhvillojmë një bisedë dhe do të shohim çka do të ndodhë nesër në seancën e kuvendit. Mirëmbrëma, zoti Kelmendi, çka presni të ndodhë nesër? Janë përmendur skenar të shumë ditëve të fundit. Po, ne presim sparit që deputetet e Parlamentit e Kosovës të respektojnë vendimin e gjykatës kushtetuese, si s'po bot me ditën e nesër, me duke vazhduar seanca në pikën ku kam bet, dhe besojmë që të gjithë liderët politikë që janë
deputetët e Parlamentit e Kosovës dhe deputetët e tjerë të zgjedhur, që ta respektojnë kushtetuesën dhe të veprojnë në funksion të vendimit të kushtetuesës për zgjedhjen e kryetarit të Parlamentit dhe nën kryetarëve të Parlamentit. PDK-ja sot ka mbajtur mbledhjen e kryesisë së saj. Çka u bisedua në këtë mbledhje? Por siç ne patëm edhe mbledhjen e grupit parlamentar, ne shpresojmë që kandidati ynë i nominuar profesor doktor Arsim Bajrami, që është një njerëz i zgjuar dhe një punëtor i madh, të fitojë votat për ta kryer funksionin e kryetarit të kuvendit për mandatin e ardhshëm. Si shpresoni që t'i bëni këto vota, sepse nga tash sa u pa, PDK-ja nuk i ka numrat e nevojshëm për të zgjedhë kryetarin e kuvendit? Shqo, sa për një informim edhe për shqyqusit dhe për të gjithë të tjeret, vota e deputetve të Parlamentit Kosovës dhe vendimi i gjykatës kushtetuese nuk krahasohen. Prandaj, gjykata kushtetuese e obligon çdo qytetare, sidomos ata të zgjedhur të qytetarëve, të reflektojnë pozitivisht në kuadrët e gjykatës kushtetuese e jo kurrësi në kuadrët e vendimit të bllokut opozitar. Prandaj i fton edhe me nenin 126 dhe 127, i fton deputetët që ata mos të paraqesin padyshmëri ndaj liderëve të tyre dhe të reflektojnë pozitivisht në kuadrët e vendimit të gjykatës kushtetuese. Por zgjedhja bëhet me vota, zoti Kelmendi. Është vërtet, mirë po ne duhet ta dim që kushtetuesia, ligjet e Kosovës janë mbi të gjitha dhe ne duhet të reflektojmë pozitivisht në kuadrë të këtij vendimi. A ka siguruar për krahjen e dikujt PDK-ja për nesër, sepse janë përmendur ditëve të fundit edhe blerje e mundshme e votave dhe deputetëve të partive të tjera me kusht që të sigurohen votat për kandidatin tuaj për krye parlamentar? Ne presim dhe shpresojmë se disa deputet do jenë në kuadrë të respektimit të vendimit të kushtetutës dhe do të votojnë kandidatin Arsim Bajrami për kryetar të kuvendit të Republikës Kosovës. Cilët deputet, të cilave parti? Pa, ne shpesojmë që të shumë partive ju e patë edhe vetë bloku i listës sërbe, i cili ishte në kuadrë të bloku, të reflektoj pozitivisht në kuadrë të vendimit të gjykatës kushtetutës dhe ne shpesojmë që edhe disat deputet të tjerë që e respektojnë kushtetutën të votojnë për kandidatin e Partisë Demokratike të Kosovës. Por nëse kjo nuk do të ndodhe, ju nuk do t'i keni votat e nevojshme për kandidatin tuaj, a do të mund të kemi skenar të përsëritur të seancës së 17 korrikut, kërundur prej seancës dhe më pas bloku e zëvendësoj kryesuesen dhe zgjodhi Isa Mustafën kryetar të kuvendit? Për si që ne s'pari do provojmë me kandidatin e parë, do vazhdojmë që nëse ky kandidat nuk është i dëshiruari për deputetet tjerë, do vazhdojmë me kandidatin tjetër, por shpresojmë që do ketë një klimë politike të liderve të opozitës të kuptojnë që vendimi i kushtetutës është obligativ dhe kryetari i Parlamentit të Republikës Kosovës i takon partisë fituese të 8 qeshorit dhe ne du të kuptojnë që zgjedhjet të 8 qeshorit jonë zgjedhjet më të mira dhe ndërkombëtarët po shprehin një interesim dhe një përgëzim të këtyre zgjedhjeve të jashtëzakonshme të mira dhe nuk është mirë që këto zgjedhje të mira të prishim. A do t'i keni nesër të dy kandidatet nëse kandidati i parë dështon të marrë votat e nevojshme, do të propozoni nesër në seancën e nesër me një kandidat tjetër, apo do t'a leni këtë për një seancë tjetër? Jo, në nesër do të shkojmë me kandidatin Arsim Bajrami, e pastaj si do të shkojnë këto votimet, do të vazhdojmë me konsultime me liderët e partive politike, do të vërë në mënyrë që t'i bindim ata që të bëhen pjesë e votimit për kryetar të kuvendit të Republikës Kosovës. Por, me që dihet qëndrimi i blokut, prisni që të ndërhyjë dikush, qof presidentja, qof faktorin... Po, sot ishte edhe një paralajmim i presidentës, se sigurisht do t'i mbledh liderat politik dhe do ju të rëgoj, si pas mendimit tim, edhe vetë kushtetusja dhe ligjet e Republikës Kosovës, jo një të rëgus i cili duhet të kuptohet nga liderat se nuk banë të shkohet në kundërshtim me vendimin e gjykatës kushtetuese, apo kjo të vazhdohet në pakufi dhe pastaj qytetarët e Republikës së Kosovës të shohin që nuk e kanë bërë zgjedhjen e duhur dhe të ndryshojnë ose të gjenë një rrugë në shkurin e zgjedhjeve tashme. Faleminderit shumë për kohën, zoti Kelmendi. Shikues të ndëruar, ndoqëm edhe bisedën që zhvillua me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Ramiz Kelmendi, i cili pra tha se beson se kandidati i tyre Arsim Bajrami do tjetë kryetari ardhshëm i kuvendit të Kosovës, ose në të kundërtën si pas ti, nëse nuk zgjidhet ai, PDK-ja do të ofroj edhe më njëherë një kandidat tjetër, PDK-ja si pas ti pret që në këtë proces të ndërhyjë presidentja, apo edhe faktori ndërkombëtar, në mënyrë që
të zgjidhet ngërçi politik, siç tha ai në Kosovë, dhe PDK-ja të mund të informojë institucionet e Kosovës. Natyrisht janë përmendur skenar të ndryshëm ditëve të fundit lidhur me atë se çka do të ndodhë në seancën e nesër me të Kuvendit të Kosovës, seancë kjo e shumë pritur kur pritet të konstituohet pra kryetari i Kuvendit dhe nën kryetaret e Kuvendit, ndërkaq që Radio Televizioni 21 do të ndjekë edhe nesër nga afër zhvillimet në seancën e Kuvendit të Kosovës. Do të kemi studion e hapur me një emision special dhe do të mundohemi që të ofrojmë në çdo moment gjithatë që ndodh dhe çdo informacion të ri për teleshikuesit tanë. Besianat, faleminderit për këtë paraqitje të drejtë për drejtë nga Kuvendi. Faleminderit. Ndërkaq që ne në studio vazhdojmë me rrjedhën e informacioneve të tjera. Lëvizja vetëvendosja, ndërkaq sot priti një delegacion britanik për t'u shpjeguar rolin e saj në marrëveshjen e arritur me bllokun trepartiak. Sipas një komunikate përshtyp thuhet se kryetari Albin Kurti u ka shpjeguar mysafirëve drejtorit për Ballkanin në Ministrinë e Jashtme Britanike Owen Jenkins dhe Beatrix Ross për përmbajtjen e paktit të nënshkruar më 10 shtator me LDK-n, AK-n dhe Nismën për Kosovën. Po ashtu në këtë kontest, siç thuhet në njoftimin e vetëvendosjes, në takim u diskutua edhe për qëndrimin dhe zhvillimet që pritën në seancën e nesërme në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Një ditë para mbajtjes së seancës konstituive të Kuvendit, deputeti vetëvendosjes Ilir Deda thot se fillimi i shkapjes së shtetit po vjen pavarësisht refuzimit të PDK-s. Këto komente ai bëri në tryezën e grupit për studime juridike dhe politike lidhur me diskutimin për dialogun me Serbinë dhe marrëveshjet e arritura. Një qeverisje tjetër është shumë afër fal vullnetit të shumicës parlamentare për një qeverisje më të mirë, tha deputeti vetëvendosjes Ilir Deda, i cili vuri në pase refuzimit dhe kokfortësisë së PDK-s për t'i bllokuar institucionet e vendit, po i vije fundi. Republika parlamentare është e tillë që një shumicë parlamentare i krijon institucionet me mandat 4-vjeçar të qeverisë. Ne që ka kemi pa këto 3 muaj ditë në Kosovë, është refuzimi, kokëforcia, inati i një subjekti politik i cili nuk ka partner politik që ta kuptoj që shumica parlamentare ekziston, parimet për një qeverisje tjetër ekzistojnë, vullneti i shumicës në parlament ekziston që të hecim me fillimin e shkapjes shtetit. Analisti Belul Beçaj kritikoi përfaqësuesit e qeverisë të cilët nuk i ishin përgjigjur ftesës për pjesëmarrje në panel. Sipas tij, mos pjesëmarrja e tyre në debat tregon mungesën e gatishmërisë për t'u ballafaquar me dështimin apo realizimin gjysma këto marrëveshjeve që kanë të bëjnë me dialogun me Serbinë. Sikur të ishin këtu, nuk do të kishin vend për të argumentuar në mënyrë të bazuar. Prandaj unë kuptoj pse shpesh ata që janë faktor dhe aktor të marrëveshjes nuk kanë gatishmërinë që të ballafaqohen me argumentet faktike kur është në pyetje dështimi, kur është në pyetje realizimi gjysma të marrëveshjeve. Edhe deputetja e LDK-s Vjosa Osmani dhe Fisnik Korenica nga grupi për studime juridike dhe politike thanë se dialogu me Serbinë nuk ishte transparent dhe se marrëveshjet e arritura kanë shumë të meta. Fshehja e marrëveshjeve dhe mungesa e informatave përfundimisht pra e afekton jetën e qytetarëve, sepse ata nuk e kuptojnë pse e tërë kjo energji, nuk e kuptojnë as ne që jemi në kuvend, pse e tërë kjo energji bëhet për një proces për cilin ne nuk e dim qëta rezultate shprodhen. Të gjetërat tona tregojnë që zbatimi marrëveshjes së 19 prillit në formën si që është dakorduar në mes të dy qeverive, të dy shteteve, po rrezikohet seriozisht në kuptim të zbatimit të parimeve themelore të saj. Në këtë diskutim pati një sër vërejtjesh lidhur me zbatimin e marrëveshjes së 19 prillit dhe marrëveshjeve të tjera të arritura gjatë procesit të dialogut me Serbinë. Derisa ka zëra kritik për procesin e dialogut për jo transparencë, bëhet e ditur se Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje për bashkëpunim për transmisionin e energjisë dhe do të fillon së zbatuari që nga sot. Kështu të pak të në thot udhëhecia e dialogut e Edita Tahiri. Përveç kësaj, Tahiri thot se kanë arritur edhe marrëveshje për zgjerimin e marrëveshjes për lëvizjen e lirë, duke përfshirë kalimin për qytetarët e Kosovës në aeroportin e Beogradit dhe Nishit, si dhe për kalimin tranzit për mes Serbisë në vendet e treta, ku përfshihen shtimi i pikalimeve kufitare për Kroaci dhe Hungari dhe hapja e pikalimeve kufitare për Bulgari, Rumani dhe Maqedoni. Zbatimi kësaj marrëveshje do të realizohet
realizohet brenda 2 muajsh, ndërsa prej datës 22 shtator, qytetarët e Kosovës mund të shfrytëzojnë aeroportin e Beogradit për udhëtime transit. Ndërkaq ishte vlerësimi përbashkët se zbatimi i marrëveshjeve në fushën e doganave është duke ecur mirë, për të cilën edhe Bashkimi Evropian bëri vlerësime pozitive, thot Tahiri. Por aleatit të Serbisë, Federatës Ruse, qeveria e Kosovës ka marrë vendim t'i vendosë disa sanksione. Vendimi thuhet se është në koordinim me partneret e Kosovës, Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria Republikës e Kosovës vlerëson se vendimi është në dobi të ruajtjes së rendit ndërkombëtar dhe është përpjekje për të dënuar shkeljen e sovranitetit të një shteti të pavarur dhe agresionin e Federatës Ruse ndaj Ukrainës. Kabineti qeveritar miratoi edhe disa vendime dhe dokumente tjera nga fushat e përgjegjësive kushtetuese dhe ligjore, midis të cilave edhe vendimin për themelimin e grupit punues për hartimin e programit ekonomik fiskal për vitin 2015. Pajisja e operatorve ekonomik me arka të reja fiskale ka kohë që ka ngrit tensionet mes operatorve të licensuar për shitjen e pajisjeve fiskale dhe atyre që duhet të fiskalizohen e në veçanti me naftaret e Kosovës. Përderisa operatorët thonë se janë të gatshëm që t'i funksionalizojnë të gjithë me, t'i furnizojnë fakt të gjithë me pajisje si pas kërkesave të ATK-s, naftëtarët ankohen për çmime të larta dhe përpjekje për monopolizim. Në Kosovë aktualisht janë të licencuar 4 operatorë për furnizim të tregut të vendit me pajisje fiskale. Në shoqatën e këtyre operatorëve thonë se përkundër përpjekjeve për fiskalizimin së më të madh të operatorëve, kohët e fundit janë të ballafaquar me një fushatë dezinformimi, sidomos nga shoqata e naftëtarëve për përpjekjet të krimit të një monopoli në treg. Nuk janë të vërteta informata që japin ata për çmimet e arkave. Monopol nuk ka, pasi janë 4 kompani të licencuara, të cilat kanë bërë investime të mëdha në zhvillim dhe ofrim të shërbimeve. Të përmendim këtu vetëm garancionin bankar për 4 vitet e para nga 1 milion euro, secila prej tyre, si dhe çështja operatorit 3 administrata tatimore e ka bërë qartë se nuk ka asnjë kompani tashë 7 muaj që ka lëvizur në procedurat aplikimit. Nga shoqata e naftarëve ndërkaq e thonë se janë të fiskalizuar dhe mund të vazhdojnë punën, por kundërshtojnë refiskalizimin si pas tyre të shtrejt. Refiskalizimin të cili e imponum, o shumë i shtrejt, ju lutem të mirën krasim shtetet në region dhe ma mërmenja investitort, operator të ri, do vinë treg dhe qmimi do jetë shumë ma i lirë. Ne e pranojmë refiskalizimin, po ju me këtë qmim enorm i cilë është një qmim jashtë anormës i shtrejt. Shënimet aktuale të shoqatës së operatorëve tregojnë se nga rreth 31 biznese me naftë dhe derivate të naftës, me gjithsej 126 stacione, 67 nga ato janë të fiskalizuara, ndërkaq të tërat janë në proces. Sipas kësaj shoqate, çmimi për një pikë të shitjes me 2 dispenser është 5600 euro, ndërkaq një kompani e cila kishte shprehur interesim për të licencuar nuk ka lëvizur në procesin e licencimit. Ndërkohë, administrata tatimore e Kosovës ka njoftuar se këtë muaj vazhdon fiskalizimi pikave të shitjes së karburantëve, pasi duhet të zbatohen afatet ligjore që tashmë kanë kaluar. Drejtori i administratës tatimore të Kosovës, Bexhet Haliti, ndërkaq thotë se problemi me naftaret është më tepër i natyrës fiskale. Naftëtarët janë të bardhë që janë fiskalizuar në 2010. Problemi është ata nuk i përdorin asarkat klasike. Dhe asnjëherë administrata tatimore nuk zhobit pse nuk fiskalizohet me një software të ri. Ajo është një kërkesë ligjore dhe do të kërkohet, po ai zhobitet pse nuk lëshon kupona fiskale. Në një tryezë të odës ekonomike amerikane në Kosovë, çështja e fiskalizimit ishte një nga pikat kryesore të luftimit të ekonomisë jo formale. Fillimisht duhet të them është që procesi i instalimit të arkave fiskale është një proces më së i nevojshëm, edhe kjo duhet të ndodhë me gjithë operatorët ekonomik, duke pas parasysh që një proces i tillë ndihmon në luftimin e ekonomisë jo formale dhe natyrisht i mundson edhe vendit që të mbledh më shumë hyra. Prandaj në këtë drejtim unë besoj që duhet të ndodhë edhe fiskalizimi edhe i pompave të benzinës, ashtu siç duhet natyrisht tash duhet të ndodhë të gjithë operatorëve ekonomik. 4 operatorët e licencuar për furnizim me arkat fiskale deri më tani në tregun e Kosovës kanë referuar 26.174 arka fiskale për 20.333 biznese. Ndërkohë ka mbet aktuale nevoja e rimbursimit të shpenzimeve për refiskalizimin, për çka nga Ministria e Financave nuk kanë reflektuar me ndonjë propozim për zgjidhjen e kësaj kërkese. Lorik Bakia sjell zhvillimet në kulturë. Faleminderit Leonora. Ministria e Kulturës ka nderuar sot artistët e muzikës.
Në një ceremoni të mbajtur në ambientet e Ministrisë së Kulturës, ministri Memli Krasnishi ka nderuar akademik Angel Berishën me veprën jetësore Niket Dardani. Me këtë rast u ndan edhe çmimet vjetore në kategorinë e veprës simfonike dhe kamertale. Shëndot krijuesit të akademikut ton, profesorit Angel Berisha. Çmimi kombëtar Niket Dardani për veprën jetësore në fushën e muzikës, si vjeti është ndar akademikut Angel Berisha. Çmimin e ndau Ministri i Kulturës Memli Krasniqi. Akademiku Berisha u nda i kënaqur ndërsa falenderoj Ministrinë e Kulturës për këtë vlerësim. Faleminderit juve, e gjitha ta që më kanë propozuar Akademinë Shkencave, posaçërisht Ministrisë Kulturës, e ota në diri që kanë zhenë, kanë bënderë me këte. Me çmimin vjetor për vepër kamertale është nderuar Kreshnik Aliçka, ndërsa çmimin vjetor për simfoni e mori Dafina Zeqiri. Juria profesionale si vjet është përbërë nga 5 antar. Në mesin e tyre ishte edhe kompozitori njëherësh ligjëruesi në Fakultetin e Arteve, Trimor Dhomi. Ai tha se çmimet janë munduar t'u japin personave meritor, mirë po ka shtuar ai, kjo s'do të thotë se të tjerët nuk kanë punuar në karrierën e tyre. Për Ministrin e Kulturës Memli Krasniqi është e rëndësishme kur vlerësohet puna e artistëve të cilët japin kontribut me vite të tëra. Kur ndajmë çmimet, shpërblime në cilën do prej fushave të artit të kulturës, sepse përmes tyre ne e bëjmë atë që kemi obligim vlerësimin e punës të madhe. Ndryshe, çmimi kombëtar Niket Dardani për veprë jetësore në fushën e muzikës kap shumën prej 5.000 eurosh, çmimi vjetor për veprë simfonike 5.000 euro, si dhe çmimi vjetor për veprë kamertale 3.000 euro. Nga redaksia e sportit në studio është kolegu Bajram Shala. Përshëndetje Bajram. Sportit Kosovës po i vin ditë të mira si duket. Handbolli pranë ndërkombëtarizimit të plot. Po, njëra prej tri federatave kryesore të sportit në Kosovë, handbolli, ka shi federatës e basketbolit dhe asaj të futbolit, është pranë arritjes e qëllimit të një qëllimi, në fakt ka hëmbëtur ndërkombëtarizimit të plot, nga se dihet se federata e handbollit ka 10 vite që është antare me të drejtat e kufizuara në federatën evropiane dhe në federatën ndërkombëtare, por kongresi i Dublinit që do të jetë për Federatën Evropiane pritet t'i jap fund izolimit edhe të reprezentacionit të Kosovës, sepse nga data deri 18 deri me 27 orë, pra që do të mbahet ai kongres, në të pritet të votohet pro pranimit të plot të Kosovës dhe automatikisht Kosova do të fitonte të drejtën të bëjë edhe antare me drejtat plota në Federatën Ndërkombëtare të Handbollit, nga se paraprakisht kryetari i kësaj federate Hasan Mustafa ka deklaruar se në momentin që fuqizohet vendimi i Federatës Evropiane, ai vendim do të automatikisht do të bartet edhe në Federatën Ndërkombëtare të handbollit. Sot krerat e Federatës së handbollit Kosovës kanë udhëtuar për në Tablin, atje ku do të takohen me zyrtarët e Federatës Evropiane paraprakisht dhe më pas do të jenë pjesë e kongresit të kësaj federate. Në prag të nisjes për në Tablin, kryetari i Federatës Eugen Saracini ka dhënë prononcim për televizionin tonë, të cilin do ta ndjekim në vijim. Siç dihet, në renditës të këtij kongresi është edhe pranimi me gjitha drejtat e Federatës së handbollit Kosovës. Do tjetë një finish në cilin ne edhe më të tjetë do të diskutojmë edhe me kryetarët e federatave të tjera evropiane dhe të djelin mendojmë të kremi me lajme jashtëzakonisht mira, do të tëtë për handbollin edhe për qytetarët e Kosovës, për naturisht edhe për sportet të tjera, për asoj se besojmë se pranimi në federatën evropiane të handbollit me gjitha drejtat do të reflektoj edhe në sportet tjera, por njëkohësisht duhet të theksuar se me pranim në EHF, Federata e Handbollit të Kosovës automatikisht pranohet edhe në Federatën Ndërkombëtare të Handbollit dhe kjo do të jetë një sukses jashtëzakonisht i madh i gjithë aty në cilët janë angazhuar për të arritur deri në këtë stadium. Sipas parashikimit të meteorologëve, nesër mbi vendin tonë pritet të mbajë mot i ndryshueshëm me vranësira dhe me diell. Pjesa më e madhe e ditës do të dominoj moti i ngrohtë, temperaturat do të arrijnë deri në 24 gradë Celsius. Nesër në Prishtinë temperatura maksimale 21, mot i ngrohtë me diell. Të premtën 24, të shtunën 26.
këtë dielën dhe të ënën parashihet të ketë rreshje shiu, ndërkaq që temperatura do të jenë mjaft e larta deri në 27 gradë Celsius. Në territorin shqiptar para pritet të jetë mot i ngrohtë me diell me temperatura deri në 29 gradë Celsius. Mot i ndryshueshëm me pranësira dhe me diell pritet mbaj në Maqedoni temperatura maksimale 25 gradë Celsius. Dishni temperaturat edhe për vendet e tjera të rajonit dhe të Evropës. Ishte magazina informative 21 Live News. Faleminderit që na ndoqët dhe një veqë.